Një tjetër debat që ka ndodhur në shtëpinë më të famshme në Kosovë, duket se ka marrë vëmendjen tuaj dhe komente të shumta, ka qenë pikërisht debati që ka ndodhur midis Lumbardhit dhe Santianës, e cila është cilësuar nga ai si një plak. E ndjekim. Konkurentja Big Brother VIP Kosova Santiana është nervozuar shumë brëmjen e së të mërkurës dhe shkak për këtë ishte për Lumbardhi. Më saktë modeli dhe ish futbolisti nga vetia ka quajtur Santianën plak. Dhe kjo mjaftoi që ta agravonte situatën. Un jam femër o djalë, nuk mundesh të më thuash mua ashtu, i ka thënë Santiana Lumbardhit pos të tjerësh. Ndërkohë në këtë debat janë përfshirë edhe banorët e tjerë si Buci, të cilët kanë thënë se Santiana vetëm plak që nuk mund të quhet. Santiana përndryshe është e njohur për debatet e saj të forta brenda shtëpisë dhe thuajse përplasje të tilla ka pasur me të gjithë banorët.